Alianca për Shqiptarët ka mbështetur propozimin francez që do t'i hapte rrugën Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut çeljes së negociatave me Bashkimin Evropian. Lideri kësaj partie, Ziadin Sela, në një konferencë për shtyp pas takimit me kryeministrin Dimitar Kovacevski, tha se gjuha, identiteti dhe historia janë të mbrojtura. Nuk bëhet fjalë vetëm për pranimin ose jo të propozimit francez, po bëhet fjalë për dilemën e madhe, do të vazhdojë Maqedonia e Veriut në rrugtimin drejt Bashkimit Evropian, apo do të ndërpritet kjo rrugtim. Natyrisht që Alianca për Shqiptarët është në anën e vazhdimit të këtij rrugtimi evropian. Edhe ish kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Zoran Zaev, ka deklaruar se propozimi francez mbron interesat e qytetarëve. Çështja më e rëndësishme, gjuha maqedonase dhe identiteti maqedonas janë të siguruara dhe të garantuara në kohën e negociatave dhe prandaj janë njohur dhe pranuar nga Bashkimi Evropian. Kjo është e para dhe absolutisht më e rëndësishmja. Konsultimet e gjera për propozimin francez kanë filluar të premten, fillimisht me partnerët e koalicionit në qeveri dhe më pas me presidentin e vendit, Stevo Pendarovski, të cilët kanë dhënë dakordësinë. Kryeministri Kovacevski pati një takim edhe me liderin e partisë më të madhe opozitare, Kristian Mickoski, por për VMRO, DPMNE, propozimi francez është i papranueshëm, pasi gjuha maqedonase nuk është e garantuar. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.